إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Falënderimet më të sinqerta dhe më të plota janë për atë që i përkasin lavdet, madhrimet dhe falënderimet për Allahun Xhelle Xhelaluhu. Zoti ynë ty të qofshim falë për çdo mirësi e për çdo begati që falë e dhurove. Të lutemi ty o Allah, shtoje mirësinë dhe begatinë tënde për gjithë secilin për ne, ya Rabb. O Zoti ynë, ju të lutëm ju udhëzoj zemrat tona për tek më e mira, për tek më e bukura, për tek më e fishmja. Ti a i cili je udhëzimin dhe orientimin atë që ti e udhëzove në rrugën e drejt, kush mund të devijoj nga rruga jote, ja Allah? Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurim, askush tjetër përveç ti, është vetëm Zoti i faljes, Zoti i mëshirës, është Allahu Xhelle Xhelaluhu. Dëshmojmë se i dashur i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut. O Zot, dërgoj atij salavatet e selamet tona si më i madhi profet, më i mirë njeri. Atij familjes tij të pastër, shokëve të nderuar. Zot, ty të lutemi, fali, mëshiroj, bekatoj të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin rrugën edhe besimin e pastër, ja Allah. Sa të ketë jetë mbi sipërfaqen e tokës. Amin. Zoti ju nderoft të gjithëve motra edhe vëllezër që jeni sot prezent këtu në këtë xhami, në xhuman e parë që falet në xhaminë e madhe të namazgjas në Tiranë. Zoti ju begatoft edhe qoftë ky hap edhe qoftë kjo çelje edhe inaugurimi i kësaj xhamie si arritje më e mirë edhe më e madh për të gjithë besimtarët e shqiptarisë. Në vitin e 6 të Hijretit 1400 besimtar bashkë me dërguarin Allahu nisën që të kryejnë haxhin për në Mekë, për në Qabë. Rrugës i dalin paria e Mekës për t'i penguar që mos ta kryejnë haxhin. Dhe aty ka ndodhur ajo që quhet Sulhul Hudejbije, paqja ose marrveshja e Hudejbijes. E thret profeti alayhi salatu wassalam Aliun, Zoti qoftë i kënaqur me të dhe i thot Ali, thot shkruaj thot tekstin e marrveshjes. Dhe thot shkruj, thot Bismillahirrahmanirrahim. I thot ai që ishte nga pala e Mekës, nga i dhujtarët e Mekës, çfarë Rahman thot e çfarë Rahim thot. S'ke për ta shkrujt atë. Ke për ta shkrujt Bismikallahumma, me emrin tënd o Zoti im. Dhe detyrohet profeti Ali sallallahu alajhi wasallam thot shkruaje kështu thot. Siç e kemi pas shkruajt përpara. Thuaj te aty marrveshja shkruaje hadha ma qada alaihi Muhammadun Rasulullah. Kjo është ajo e cila do të vendosë Muhamedi i dërguari i Allahut. I thot pala tjetër, jo thot. Po ne po të besonim që ti je i dërguari i Allahut, nuk ishim këtu, nuk do të pengonim ty me hyn Mekë siç po të pengojmë sot. Atëherë thot shkruaje thot po deshe me bë marrveshje Muhamedi i biri Abdullahi. Aliu radhiyallahu anhu refuzon që ta fshijë Muhamedun Rasulullah, Rasulullah. Dhe i thot nuk e bëj kurrë i dërguar i Allahut. Nuk mund ta fshij dora ime thot edhe gishti im thot fjalën Resulullah asnjëherë. Derisa i thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam, ma trego ku është fjala dhe e fshin vetëm me dorën e vet profeti Ali sallallahu alajhi wasallam. E aty te kushtet kishte kushte shumë të padrejta në pamjen e parë dhe në dukje. Derisa thuhej se kush vjen nga Mekja për tek muslimanët nuk pranohet, kurse kush vjen nga muslimanët për në Mekje pra tek i dhujtarët kthehet prapë vjen e parë pranohet. Dhe mërziten shumë shokët e profetit alayhi salatu selam se i duket e padrejt në pamjen e parë. Ndërsa i dërguari i Allahut që kishte vizionin,
që merte sinjale dhe merte mesaje prej Allahu që Leshanu u gëzohej me atë që po sillte Zoti që Leshanu se po vinte paqe, e Zoti don paqen, don harmoninë, don mirësinë, don qetësinë, don stabilitetin, Allahu xhelle xhelaluhu. Dhe i thot profeti alayhi salatu selam sahabëve të shokëve të tij, thot, "Çohuni thot tash i therni kurbanat që i kemi me vete thot për haxhin, edhe do qethemi thot siç bëjnë haxhin edhe do kthehemi." Asnjë nuk lëvizte nga veni, subhanallahu. Tre herë i dërguari Allahu thot, "Çohuni thot derisa nuk lëvizte njëri." Ndiheshin të zgjënjur, ndiheshin sigurisht se diçka e padrejt, sigurisht se nëpër këmbur digniteti i besimtarëve dhe i muslimanëve. Ndiheshin sigur ishte për çmuar feja. E profeti alayhi salatu wassalam ngrihet vetë, detyrohet, e bën kurbanin vetë i pari, madje edhe qethet si çdo haxhi që shkon atje në viset e shenjta, derisa çohen besimtarët pa qejf fare se thuhet që kanë qenë edhe duke lëndu njëri tjetrin se nuk po kuptoshin se çfarë po ndodh. E mkohen që kthehen nga Medina, nga Mekja për në Medina, aty midis rrugës Allahu xhelleshanu i shpall Kur'an edhe i zbret një sure: Inna fatahna laka fathan mubina. Në ty o Muhammed dham një çlirim të qartë, derisa gëzohen besimtarët me sjarrin që i dha Allahu xhelleshanu. Thot Imam Zuhri, rahimullah Zoti e mëshiroj, vallahi thot, kanë fituar muslimanët thot me atë paqe që bën, me atë marrëveshje paqe që bën, atë që se kanë marrë me asnjë rast tjetër. Asnjë rast tjetër, shkon 1400. U mor vesh thot për Islamin, për marrëveshjen e paqes. E kush do të më mësu për Islamin, mësoje mas 2 vjetësh, kthehet profeti Ali sallallahu alajhi wasallam triumfator me 10.000 vet, subhanallahu. I shumë fishon Allahu xhelleshanu u besimtarët. I shumë fishon Allahu xhelleshanu u besimtarët. Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Thuaj me mirësinë e Allahut edhe me mëshirën e tij, kjo është gjëja më e madhe me të cilën mund të gëzohen besimtarët, më shumë se sa çdo gjë tjetër që mund të ketë vlerë materiale në këtë jetë. Kur i vinin Omerit radhiyallahu anhu pasuritë edhe thesaret e Irakut, dikush i tha: "Gëzohu tha me mirësinë edhe me mëshirën e Allahut, edhe kishe për qëllim këtë jetë." Pasha Allahu, vallahi jo tha. Vallahi jo tha, e di për çka ka zbrit ky ajet. Pasha Allahu, udhëzimi i Allahut, drita që e Zotin zemër, orientimi i shpirtrave, feja dhe besimi që mbush zemrën edhe shpirtin e besimtarit, është më e mirë se gjithçka tjetër materiale. Pasha Allahu që është një dhe një vetëm. Ky është ajeti i Allahut që e zbriti Allahu xhelleshanu. Lezër edhe motra, sot me që është edhe xhumaja e parë, desha të ndaj me ju diçka dhe t'ju them diçka që mendoj se është shumë e rëndësishme. Një dhuratë kaq të madhe sa kjo, një dhuratë kaq të madhe sa kjo xhami dhe ky kompleks, vallahi vetëm Allahu madh mund të bëjë tilla dhurata për besimtarët. E kanë merituar besimtarët musliman, se Allahu xhelleshanu me urtësinë e tij dhe me mirësinë e tij nuk jep gjë kot, subhanallah. Ne jemi njerëz e nuk bëjmë gjë kot. Te ala Allah, i lartësuar është Allahu xhelleshanu, si mund të bëjë gjë kot, subhanallah. Sa kemi prit vallahi, e sa kemi bë dua dhe lutje që të hapet kjo namazgja dhe kjo xhami e madhe, Allahu Akbar, o Zot, më i madhi ti ku jemi sot, po falim xhuman e parë, dje inauguruam. Për Zotin që është një dhe një i vetëm. Ajo që na takon ne si besimtar musliman është që ne ta adhurojmë Zotin xhelleshanu me shpirt dhe me zemër. Ta adhurojmë Allahun xhelleshanu me dije, që ta adhurojmë Allahun xhelleshanu me pastërti, të duam më shumë njëri tjetrin dhe të lidhemi më fort dhe të vëllazërohemi me njëri tjetrin akoma më tepër dhe të jetojmë në jetën tonë në çdo moment si besimtar të vërtet, se Allahu xhelleshanu është ai i cili i lehtëson sebepet, i hap rrugët dhe jep hapësira për te atyre që neve kemi menduar. Ai është më i miri, ai është më i madhi bujar Allahu xhelaluhu. Gjithashtu desha të theksoj diçka tjetër. E kam nga përjetimet e mia dhe besoj se shumë prej jush çdo ditë përballeni me sfida, përballeni me situata. Dhe do më thoni që këtë drejtë të hoqë se e kemi provu edhe vetë neve, nuk jam më i zgjuar dhe asë më i miri për jush, vallahi. Por, desha të them se të gjithë sukseset edhe fitoret vinë me sinceritet, me durim të madhë, me mençurim e dashuri të madhe për punën edhe për Allahun xhelleshanu, me bashkëpunim të sinqertë edhe pa ile,
me siguri tek parimet që na i mësoi neve feja jone pastër dhe e bukur, pa qenë nevoja që shkelësh parimet, edhe pa qenë nevoja që me deviju nga e vërteta. Nëse besojmë fen ton të pastër, nëse besojmë Kur'anin, nëse besojmë profetin alayhi salatu selam dhe metodën e Muhammed Mustafa alayhi salatu selam, pasha Allahun që është një dhe një, vetëm duhet ecim vetëm tek e drejta dhe asgjë tjetër përveç saj. Duhet ecim vetëm tek e drejta, mundohemi me drejtën dhe t'i lutemi Zotit që leshanut na japi sukses tek rruga e profetëve. Dhe t'i themi Zotit, o Zot, na bëj shembull neve ja Allah, që rruga e drejta kuptojnë edhe njerëzit, që rruga e drejtë të çon, që rruga e drejtë bën të arrish në destinacion, që rruga e drejtë është ajo e cila duhet. Ndërsa hilet, manovrat, skemat, që të gjitha këto nuk çojnë. Edhe nëse do t'jepni një sukses ose një rezultat, nuk do t'ishte ai i duar, dhe ai nuk quhet sukses vallahi. Por vetëm se me drejtsinë edhe vetëm se me mirësinë Allahu xhaleshanuhu. Tjetër gjë që është shumë e rëndësishme. Inna ma ya'muru masajid Allahi men amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Me të vërtetë ata cilët i ndërtojnë xhamit ose shtëpitë e Allahut janë ata që besojnë Allahun edhe ditën e gjykimit, ditën që do dalin para Zotit. E falin namazin, e japin zekatin dhe nuk i friksohen askujt tjetër përveç Allahut. E ka shumë mundësi që këta të jenë prej të udhëzuarve dhe të orientuarve tek i madhi Zot. Lezit e mi dhe motra muslimane, ata cilët e ndërtun këtë xhami dhe këtë kompleks, si që shikoni edhe vetë gjej rastit t'i falendroj, në base nuk është e udhës që çdo rallë të rindu e falendru, po pasha Allah unë e meritojnë, se shive një vetë në çdo detaj, në çdo detaj, me amanetin më të madhë dhe me përkushtimin më të madhë, që neve të në falin jo vetëm një xhami, po një vepër arti, që zbukuron gjithë Tiranën dhe gjithë Shqiptarin, vallahi. Kështu që Zoti ja shpërbleft, edhe Allahu Xheleshanu ja ktheft me mirësi me shumë fish kush është kujdes, ata cilët kanë donatuar dhe kush është kujdes, edhe kush e ka bërë me amanet në detajin më të vogël, me përkushtimin më të madh. Ama çfarë thon dietarët e Islamit? Thon ndërtimi i shpive të Allahut është dy llojesh, një është ndërtimi material dhe fizik, ndërsa tjetri që është akoma më i rëndësishëm dhe këtu del roli jonë edhe stafeta jonë, që ato të ndërtohen nga ana shpirtërore dhe të mbushet jepe tjetë. E nuk ka kuptimi pari pa dytin. Vlezri tanë që e ndërtun e bon këtë xhamina e lanë neve amanet. E ne kemi amanet që t'i japim jetë saj xhamie dhe gjithë xhamive tjera të shpive të Allahut. Me lejën e Allahut xheleshanuhu do t'ja japim amanetin e do t'i japim hakun amanetit inshallah dhe gjithë do t'i japim jetë saj xhamie të bukur. Kësaj xhamie që është kaq madhështore, vallahi, që ta gëzojnë gjithë besimtarët musliman. E lutë Zotin xheleshanuhu që neve të bëjë, na bëjë që ta kuptojnë se ne në këtë moment, a e kuptoni, po kalemi faza tjera, ne si musliman vinë duke u pjekë. Dhe neve duhet ngrihemi nga ana shpirtërore, por duhet ngrihemi edhe nga ana fetare dhe intelektuale gjithashtu. Dhe sfidat që neve na presin ose me cilat do të përballemi janë akoma më të mëdha. Pasha Allahu, nëse neve do të mundohemi që ne të realizojmë këto që po themi, do të na japi Allahu xheleshanu hapësira dhe mirësi shumë më të mëdha sa kaj. Do bëhemi shembull i mirë për përhapjen edhe për përçimin e mesazhit që neve Zoti xheleshanu na e përcolli në librin tonë, që e besojmë me shpirt edhe me zemër. T'ja japim më të mirën që ne mundemi edhe posedojmë komunitetit, por t'ja japim edhe kombit ton dashur, se kjo është detyrë dhe është amanet, me lejen e Allahut xheleshanu si pjesë shumë e rëndësishme e shoqërisë tonë. Wallahi e kemi amanet. Wallahi e kemi amanet që t'japim më të mirën tonën. Ta gëzojmë xhamin e madhe të namazgjas, ta gëzojmë të gjithë shqiptarët edhe të gjithë besimtarët, por jo vetëm. Dhe lus Allahun xheleshanu që neve të na forcojë dhe të na zbardhë fytyrën në mbajtjen e këtij amaneti. Amin. رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد نكمون دم
nuk mundem asë se si vëllari që ta mbyll hytben time pa thënë diçka që ma ndjenë shpirtje dhe zemrë. Kam shërbyu si imam dhe xhamia Xhura 22 vjetë e kam nisë atë punë ose këtë mision, këtë shërbim që në momentin që kam dalë nga banga dhe shkollës 22 vjetë subhanë. Sa herë kam shku e kam marrë këta e xhami me mira herë subhanallahu elazim. Sa herë jemi falë me vlezit me atë gjemat mrekullueshëm në atë xhami. Sa herë na e kanë kënaqë shpirtin, jo vetëm ata, por të gjithë besimtarët, duke i mbush rrugët dhe duke i mbush ambientet e xhamisë me lutje, me dua, natën edhe ditën për Allahun xhaleshan. Sa lutje të bukura janë gjithë për tek Allahu xhaleshan nga ajo xhami. Sa eksperienca të mira dhe të bukura, sa shumë dashuri që më kanë falë ato vlezër. E sa mbështetje më kanë dhënë. E vallahi ka pas momente që falesha në xhami për para dhe më rridhni lodhët nga kënaqësia që ndjeja me vlezrit e mi musliman në xhamin Xhura. Vallahi i kërkoj halalikun atyre të gjithëve, nuk mund ta mbaj hutben atje sot, duhet ta kisha mbajt atje mbasa. I kërkoj halalikun dhe i thëm, Allahu ja shpërblef me të mira për gjithçka vallahi. Mbas edhe momentet e vështirësisë dhe sprovat që kam kaluar atje, i kuptoj tani që më kanë shërbyer vetëm për mirë. Edhe neve ato na pikin edhe më shumë, na japin edhe më shumë sabër, skalisim durimin, fitojmë më shumë maturi edhe mençuri. Merrni një sprovat si tilla, nuk janë sprovat vetëm kënd ushtrimin e keq, merrni ani po anën pozitive të tyre. Allahu xhaleshanu atë që donë sprovon, vallahi. Janë sprovu profetët e Allahut, janë sprovu njerëzit më dashur e uliat e Allahut, më shumë se kushdo tjetër. E pasha Allahun, sot e gjej veten këtu midis jush, në këtë xhami të madhe me një amanet të madhe. E lusë Allahun xhaleshanu të më japi forcë, të më japi maturinë e duhur, të më japi sinqeritetin. Wallahi, do mundohem që të jem këshillues i mirë, do mundohem që të jem imam i drejtë, do mundohem inshallah që të jem vllai i mirë për gjithë secilin prej jush. E gjithashtu pranoj me dashamirësi më të madhe këshillat, pranoj mbështetjen e juaj, pranoj gjithçka të mirë që bën prej jush me lehen Allahu xhaleshanu. E lusë Zotin, e lusë Allahun Gjelle Gjelaluhu, që neve të në japi hajrin edhe mirësin e kësaj pune, edhe në zbardhi fytyrën këtë jetë edhe ditën që do të dalim për para ti. Amin. O, Zotë yënë, ty të lutemi, ja Allah, shtoje mirësin tënde për gjithë se cilin për nëshja Allah. O, Zotë, ty të lutemi, ja Allah, na inspirove të më të mirën, edhe bëhu, ja Allah, drejtuesi dhe orientuesi jetës gjithë se cilit për nësh. Lutëm, ja Allah, mos në nëzirë njeve nga përkujtesja jo të yunore, a i që doli nga përkujtesja jo të yunore, e unë bi udhën edhe rrugën, ja Allah. O, Zotë, gjunahet edhe mëkatet tona janë të shumëta, po mëshira edhe mëkësia jo të, ja Allah, është më e madhë se gjithë shka tjetër, prandaj na përfshine me falje dhe me mëshirën tënde, ja Allah. O, Zotë, ty të lutemi, në ndriqo zemra, mëndjet, shpirtra tani, ja Allah, mbushim e dashuri për Kur'anin famlart, mbushim e dashuri për profetin, mbushim e dashuri për ty, ja Allah, dhe me dashuri për çdo besimtar dhe besimtare, me dashuri për kombin ton dhe për çdo gjë që është e mirë, ja Allah, largo prej nesh edhe prej të keqes, ja Allah, si që largove lindjen nga perëndimi. O Zot, ty të lutemi, ti e më i madhi falës, na falne, fali prindit tanë, fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Amin, Zot ju nderoj dhe Zot ju shpërbleft. Inna Allahi e më biladi wal ihsani wa itajdi l'kurba wa janhani fashai wal munkeri wal bagi. Ja idhukum la allekum të dhekkerun wa akimi salam.